Banorët e një pallati 12 katësh në lagjën 12 Durrës janë ngritur ditën e sotme në shenjë proteste për të mësuar mbi fatin e pallatit me dëmtime DS3 nga tërmeti 26 nëntorit. Banorët thonë se kanë kaluar 2 vite dhe ata nuk kanë marr asnjë rrugëzidhje për këtë problem shqetësues, ku sipas tyre rikonstruksioni i këtij pallati duhet kishte nisur e përfunduar qysh në fillim, pasi nuk ka probleme madhore. Po bëjmë 2 vjet që ka rënë tërmeti edhe neve nuk na është bërë asnjë rrugëzidhje. Tashi, në atë pallat neve, kur u bë ekspertiza, u bë i nxor pallati më i mirë nga të tërë pallatet që po ndërtohen. Pallatet e tjera janë shtrema dhe po i drejtojnë. Kurse pallati jon, kolonat i kanë në rregull, shkallët i kanë në rregull, të tëra i kanë në rregull. Pallati jon nuk është në atë gradë siç e kanë nxjerrë këto. Neve ne kemi hyrë me qira gati 2 vjet dhe ne po na nxjerrin nga shtëpia sepse i kishin bërë për një vit. Iku kjo. Rrobat tona po marrin fuse nga kati 4 e poshtë, gjitha rrobat kanë dalë për jashtë. Prandaj ju lutemi shumë, pallati nuk është në atë gradë që e thon këta. Prandaj të vinë, ta shikojnë, ta verifikojnë. I lutem shumë qeverisë dhe Edi Ramës të vinë të shikojë çfarë po bëhet në atë pallat. Jemi një pallat shumë i vogël me 70 familje që ne po rrim rrugëve. Ata shprehen se nuk kanë asnjë informacion se kush e pengon rikonstruksionin dhe kërkojnë të hyjnë sa më shpejt në banesat e tyre, pasi jetojnë me qera, duke prekur kushtu edhe ndërprerjen e bonusit të qeras. Neve nuk po e dim se po pengohet. Neve duam që të hyjmë në shtëpinë tona. Ne po rrim me qera, po bëjmë 2 vjet. Në fakt të ishim neve, të kishim hyrë para 6-7 muajve brenda në shtëpi, neve po rrim. Ndërtojmë pallatet e tjera, neve po rrim pashtu. Keni bërë parimet vetë? Po s'na lën pra. Pse? Po pse i hash që kemi ardhur neve këtu? Shpjegoje që nga kati parë është i paprishur fare. Edhe sot, po bën 2 vjet, biznesi vazhdon punimet. Biznesi, në katë parë. Kati 2, kati 3, kati 4 janë vetëm tullat. Muret. Tullat, vetëm pjesën ballore. Ashtu, 1000 cop tulla. Edhe ascensori nga kati 4 deri në kat 12 neve i riparojmë vetë. Edhe nuk na lënë të futemi brenda, nuk na japin asnjë rrugëzidhje. M'fal, prit, mbaroj unë një. Asë dhe një gjë pallati. Ja këto po themi, ka ascensorin edhe 1000 cop tulla. Asnjë gjë tjetër. Pallatet e tjera po rrugullojnë, pallati jon jo. Riparimin e shtëpisë. Derisa kemi me qerat na japë dhe qerat. Të do rrimë neve. Në 65 familje. E ne kanë lanë të si palatë, si jetim jemi aty. Edhe pse pothuajse janë bërë 2 vite nga tërmeti 26 nëntorit, në Durrës ka ende palate që nuk janë riparuar nga dëmet.